Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Në Preval janë aktivizuar sërish zjarë duke rezikuar edhe shtëpitë dhe banorët atje. Përfaqësues të hotelerisë dhe qytetarët po bëjnë thirrje që të intervenohet sa më shpejt. Njëzet persona dyshohet se janë helmuar nga ushqimi një furre buke në Shkabaj. Policia bën të ditur se furra është mbyllur dhe rasti po hetohet, ndërka që mjeku kujtesar Murat Mehmeti deklaroi për RTK-n se 16 pacient po vazhdojnë të trajtohen në klinikën infektive në ÇKUK. Ditën e premte, diku në orët e pas ditës, kanë kërkuar ndihmë mjekësore në klinikën tonë ndikon rreth 20 raste, pe të cilëve 16 janë shtruar dhe vazhdojnë të jenë të shtruar në klinikën tonë për shkak të një helmimi dyshim me ushqim, krahasuar me gjendjen e ditës së djeshme që na kanë raportuar, do thotë ekipa kujdestare e ditës së djeshme sot që na kanë raportuar neve që kemi marrë kujdestarin, do thotë gjendja e tyre ka qenë shumë më e rëndë në kuptimin e vjelljeve që kanë pasur shumë barkëqitje, ndërkohë që sot duket që gjendja e tyre është dukshëm më stabile krahasuar me gjendjen e djeshme. Organizata botërore e shëndetësisë më 14 gusht 2024 ka shpallur Mpox emergjencë globale për shëndetin publik për herë të dytë brenda 2 vjetëve. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka dalë me rekomandime për qytetarët të cilët udhtojnë në Afrikë. Edhe pse në Kosovë ende nuk është raportuar asnjë rast me Mpox, ndryshe të njohur si lie e majmunit, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka dalë me disa këshilla për të gjithë qytetarët që vijnë nga vendet e Afrikës të prekura nga kjo sëmundje. Në njoftimin e institutit thuhet se ndonse lidhjet e udhëtimit ndërmjet Kosovës dhe vendeve të Afrikës të prekura nga Mpox janë të ralla, duke u bazuar në rekomandimet që Qendra Evropiane për Parandalimin dhe Kontrollin e Sëmundjeve ka dhënë për shtetet e BE-s. Instituti jep këshilla udhëtimi për qytetarët nga Kosova që për çfarë do arsye u bie të udhtojnë ose qëndrojnë në vendet afrikane. Disa nga këshillat e institutit janë praktikimi i higjienës së duarve gjatë udhëtimit, të shmangën kontaktet me kafshët dhe njerëzit e infektuar. Nëse personi është infektuar, atëherë duhet të shmangën kontaktet seksuale, të bëhet vaksinimi e gjithashtu të izolohet dhe të kërkojë ndihmë mjekësore. Instituti njofton se këto rekomandime synojnë të minimizojnë rrezikun e infektimit dhe të ndihmojnë në mbrojtjen e shëndetit tuaj gjatë udhëtimit. Do të rikthehemi edhe një herë në situatën në Preval, atje ku janë riaktivizuar sërish zjarët. Në vendin e ngjarjes është ekipi i RTK-s dhe gazetaria Nora Gjuzi. Nora, si është situata aktualisht në Preval? Po, përshëndetje për gjithë juve në studio dhe për shikuesit e Radio Televizionit Publik të Kosovës. Gjendemi këtu në Preval ku zjarri është aktivizuar sërish, ndërsa tashmë gjendja është dhe më alarmante sepse është afruar pranë zonës së banimit, pra pranë vilave që banorët apo qytetarët këtu i kanë. Që nga mëngjezi banorët kanë tentuar të kontaktojnë me institucionet përgjegjëse për shuarjen e zjarrit, edhe pse KFOR-i dhe FSK-ja ditë më parë kanë ardhur këtu me tentim që të shuajnë zjarrin, por kjo tashmë po shihet që është e pamundur, ndërsa gjendja është alarmante. Qytetarët nga fillimi, pra që nga mëngjezi kanë bërë thirrje, tashmë kemi vetëm një pra automjet zjarrfiksve që po tentojnë të shuajnë zjarrin. Ne jemi këtu dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu për të parë se si do të menaxhohet e gjithë situata dhe zjarri tashmë është shumë pranë shtëpive,
dhe qytetarët vazhdimisht po bëjnë thirrje edhe përmes pra Radio Televizionit të Kosovës për një zgjim të gjithë institucioneve për të shuar zjarin në këtë vatër, pra që Prevalla po dihet tashmë që është një vend turistik dhe gjithë turistët janë larguar sot nga këtu, kur e dim që vikendeve ata e stërmbushin Prevallën, por sot fatkeqësisht nuk kemi asnjë turist që ka vazhduar të qëndrojë këtu në Prevallë. Nora, të faleminderit për këto informacione. Ne sigurisht do të jemi edhe në lidhje të tjera të drejtë për drejtja për të kuptuar se si është duke zhvilluar situata në Prevallë. Zgjedhjet e rregullta për kuvendin e Republikës së Kosovës do të mbahen më në shkurt 2025. Me anë të dekretit, presidenti Avjosa Osmani ka udhëzuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që t'i ndërmarrë veprimet e nevojshme për organizimin dhe mbajtjen e zgjedhjeve. E nga KQZ-ja deklaruan se do t'i ndërmarrin të gjithë hapat ligjor për të filluar me përgatitjen e zgjedhjeve të rregullta për kuvendin e Republikës së Kosovës. Zëdhënësi KQZ-s Valmir Elezi tha për RTK Live se së shpejti ky institucion do ta miratojë planin e aktiviteteve për organizimin e zgjedhjeve. Sipas tij, vendosja e afateve dhe plani i aktiviteteve do të thotë përcaktimi sakt i kohës se kur fillon dhe kur mbaron një aktivitet zgjedhor. Qytetarët e Kosovës po vazhdojnë konvertimin e patent shoferëve nga ilegale në ato të Republikës së Kosovës. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, tha për RTK-n se deri dje janë konvertuar mbi 6.000 patent shoferë. Ministria e Punëve të Brendshme e Kosovës e ka zgjatur afatin për konvertimin e patent shoferëve deri më 23 gusht. Por pas kësaj date është paralajmëruar se policia do të marrë masa duke shqiptuar edhe gjopa. Inspektorati Policor i Kosovës njofton se ka arrestuar edhe një person tjetër lidhur me rastin e vrasjes në Ferizaj të dyshuarit. Me vendim të prokurorit, i është caktuar masa e ndalimit për 48 orë për shkak të dyshimit për bashkryerje të veprës penale vrasje e rënd, si pas kodit penal të Republikës së Kosovës. Ndërka që mbrëm në fshatin Bivaj të komunës e Ferizajt, një person është vrar me armë zjarri afër një sale dasmash. Lajmin për RTK-në ka konfirmuar majori Qazim Reka, zëvendës drejtori policisë për rajonin e Ferizaj, ku si pas ti dyshuari për kryerjen e kësaj vrasje është një zyrtar policor, i cili me urdhër të prokurorit është arrestuar, të cilit i është caktuar masa e ndalimit 48 orë. Pikat kufitare me Serbinë vazhdojnë të jenë më të ngarkuara dhe gjatë ditës së sot me sidomos pikalimi në Omerdar. Qendra kombëtare për menaxhim kufitar në përditësimin e të dhënave ka vërtetë ditur se pritjet më të mëdha ka në Omerdar, te Dheu i Bardh dhe në Muqibab. Në Omerdar për të dalë nga Kosova po pritet deri në 5 orë, në Muqibab po pritet deri në 2 orë gjysme, te Dheu i Bardh mbi 1 orë. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se gjatë 24 orëve janë regjistruar 112 aksidente, prej tyre 30 me lëndime, ndërka 82 me dëme materiale. Policia gjithashtu njofton se gjatë periudës së njëjtë janë shqiptuar mbi 2000 gjoba në trafik. Në raportin e saj 24 orësh, policia njofton se janë arrestuar 28 persona për vepra të ndryshme penale, 19 janë dërguar në mbajtje. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se është optimist se mund të arrihet një marrëveshje arpushimi në Gazë, çdo shenjë përparimi në bisedimet e Katarit konsiderohet si thelbësore për të shmangur që lufta në Gazë të shndërrohet në një konflikt të gjithanshëm rajonal. Ne jemi më afër së kur, ka thënë presidenti Amerikan pas raundit të fundit të bisedimeve, duke shtuar se ai po dërgonte sekretarin e tij të shtetit në Izrael për të vazhduar përpjekjet intensive për të përfunduar këtë marrëveshje. Mes shqetësimeve se Irani mund të nisë një sulm ndaj Izraelit për vrasjen e liderit të Hamasit Ismail Haniyeh në Teheran, Biden tha se askush në rajon nuk duhet të ndërmarrë veprime për të minuar këtë proces. Hamasi ka shprehur skepticizëm për shanset për një marrëveshje dhe pa përmendur mundësinë një armpushimi, Izraeli tha se vlerëson përpjekjet të SBA të ndërmjetësve për të bindur Hamasin nga refuzimi i tij për një marrëveshje për lirimin e pengjeve. Në një deklaratë përbashkët të kohëve të fundit, SBA, Katari dhe Egjipti deklaruan se kishin paraqitur një propozim për një armpushim dhe marrëveshje për lirimin e pengjeve që zvoglon boshllëqet midis Izraelit dhe Hamasit. Çdo shenjë përparimi në bisedimet e Katarit konsiderohet si thelbësore nga qeveritë për të shmangur që lufta në Gaza të shndërrohet në një konflikt të gjithanshëm rajonal.
Ndërmjetësuesit thanë se dy ditët e fundit të diskutimeve të arpushimit kishin qenë serioze, konstruktive dhe të zhvilluara në një atmosferë pozitive. Zyra e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu nënvizoi nevojën që ndërmjetësuesit të vazhdojnë presionin e tyre ndaj Hamasit. Ndërko operacioni ushtarak Izraelit në Gaza po vazhdon me urdhra të rinë evakuimi për disa bloqe në veri të Kanjunis dhe Deir Vala, duke zvogluar edhe mëtej zonën humanitare. Izraeli tha se bloqet ishin bërë të rrezikshme për civilët për shkak të akteve të terrorizmit dhe gjuajtjes së raketave dhe mortajave drejt Izraelit. Ajo që tani po e bën nevojën për një marrëveshje arpushime dhe më urgjente është fakti se virusi i poliomielitit po qarkullon tani brenda zonës humanitare të caktuar nga Izraeli në Gaza, ku qindra mijëra palestinez të zhvendosur kanë kërkuar strehim nga luftimet. Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim.